Do diskutojmë tani për bujësim, por gjithashtu rëndësinë e financimit në masën e durë të këtij sektori. Përgjatë javës kaluar, u publikuan në fletoren zyrtare edhe masat e mbështetjes për kategoritë e ndryshme të fermerëve dhe ne do diskutojmë më gjërësisht në lidhje me këto subvencione, por edhe ato që priten në vim gjatë këtij viti me zotin Agim Rapaj, kryetar i Këshillit Agrobiznesit Shqiptar. Zoti Rapaj, përshëndetje, mirëseerdhe. Faleminderit, mirëseerdhe. Si e vlerësoni fillimisht masën, tashmë u siç e tham publikuan në fletoren zyrtare dhe do të jenë efektive. Masa e financimit është e njëjta me vitin e kaluar, por nevojat si janë? Nevojat vazhdojnë të jenë rritje dhe kjo është një trend që ka qenë i parashikuar. Megjithatë, problemet që po hasen janë pa ato të vitit kaluar. Bile mund t'jen dhe më shumë këtë vit. Them mund t'jen më shumë këtë vit, problemet për arsye sepse duke u akumuluar hap pas hapi problemet pas gjithura për fermeret, duke u rritur kostua në mënyrë të vazhdueshme nga viti në vit për ta, duke ndryshuar konjunktura ndërkombëtare dhe faktorët objektiv duke u rënduar më shumë, fermerve u është rritur barra e vëmëndarisë tyre dhe ana financiare është ajo më e rëndësishmja për aktivitetin e tyre. Unë do të thosha që skema kombëtare, mbështetja nga skema kombëtare është mjaft e dobishme. Në këtë moment, ne mund të flasim për shumë gjëra, por e rëndësishme është të flasim se si do të disbursojmë këtë sa më parë që të jetë mundur, në mënyrë që ne të kemi mundësin, edhe si organizata përfaqësuese të fermerve, por edhe si aktor që e njoj mjaft mirë gjendjen, ti kërkojmë qeverisë përsëri të rialokoj fonde në këtë drejtim. Por që ajo të rialokoj fonde të tjera në proces, siç bëri dhe vitin e kaluar. Po, vitin e kaluar për shkak edhe të krizës u shkuaj fond. Jemi pothuajse në të njëjtat situata, nuk është se ka ndryshuar në një gjë të madhe me krizën. Sigurisht. Pra, nëse ne nuk i disbursojmë këto në kohë, atëherë nuk lind shansi, nuk lind mundësia që ne të kërkojmë përsëri të rialokohen fondet tjera nga buxhetet shtesë që qeveria mund të bëjë. Deri kur duhet jenë të alokuara, duke njohur edhe nevojën që ka bujqësi? Tashmë, deri në datën 10 prill, 11 prill, do të ketë një periudhë që do të aplikohet për të disbursuar këto fonde. Nga veprimtaria e fermerve, nga mënyra si ata do operojnë tashmë, varet shumë, a do t'i disbursojmë gjitha apo jo. Dhe për mendimin tim, nevojat janë të mëdha dhe aktiviteti fermerve është përsëri në një intensitet shumë të madh për të mundësuar alokimin e këtyre fondeve dhe disbursimin e tyre. Ky është elementi par i rëndësishëm që ne duhet të transmetojmë fermerve dhe fermerët kenë vëmendjen për t'i disbursuar këto fonde sa më parë që t'jetë mundur. Dhe ky është elementi kyç që duhet teksuar tashmë. Në skema nuk është se ka ndonjë gjë të re në koncept. Unë besoj që do të ketë më shumë fermer që do të përfitojnë këtë vit, për arsye sepse është bërë një ndryshim në skem që për kulturat e dyta nuk do aplikohet tani, dhe kështu që do të rritet numri i fermerve që do të përfitojnë nga këto shuma që janë vënë në dispozicion, por kjo duhet të vlerësuar ashtu siç duhet. Subjektet përfituese, thuhet në nisëm, duhet përfitojnë dy kriteret, të kenë tokë bujësore në pronësi dhe madhësia totale e fermës duhet jetë në një sipërfaqe më pak se një hektar. Pra, gjithashtu jepen dhe vlerat për certifikimin global GAP me fruta, perime, rrush, ulli, do të marrin mbështetje deri në 50% të vlerës tatimore. Por jo më shumë se 175.000 lekë për sipërfaqe më pak se një hektar. Pra, kriteret asnjëherë nuk janë mjaftueshme. Për këtë pyetje ka marrë përgjigjen gjatë gjithë kohës, këto nuk janë të mjaftueshme, por janë të domosdoshme. Janë dhe të dobishme në këtë situatë që po kalojnë fermerët. Po të mjaftueshme asnjëherë nuk janë, sepse kapaciteti i tyre për të përballuar financën me problemet që i përballet ai është i pa rrirë, mund të thosha, ose i pa mjaftueshëm në mënyrë të tillë që ata të ecin normalisht ose të rrisin aktivitetin e tyre. Prandaj është domosdoshme që këto skema që janë mbështetëse aktualisht të disbursohen. Këm ngul fort te kjo,
të disbursojnë, por disbursojnë sa më parë që tjetë e mundur. Sëpse, çfarë kuptimi ka të disbursojnë në tetor subvencioni për grurin e shpërshem? Pikërisht, për këtë them, në mënyrë të tillë që ne të kemi mundësinë që të kërkojmë përsëri shtesë fondesh në... Si ka qenë praktika, mbas sa kohësh është disbursuar? Praktika ka qenë vitin e kaluar, ka qenë një praktikë, unë mund ta quaja të dobishme, mm-hmm. për arsye sepse fermerët e disbursuan atë që ishte programuar në fillim të vitit, por i kërkuan qeverisë edhe një shtesë fondi që nga 3.3 miliard shkoi në 4.9 miliard. Dhe ishte 8.000 lekë për hektar për grurin? Ishte për grurin, po ishte shtesa për naftën. Po, edhe nafta. Po, ishte një kosi shtesa për tregjet. Dhe këtë duhet të theksoj tashmë që në këtë skem të këti viti, ka një shtrirje, po thuaj në të gjitha hallkat e zinxhirit të ushqimit, mm-hmm. përfshirë këtu edhe tregjet. Sepse tregjet më parë janë lënë jashtë skemës, pa u mbështetur, po kështu ka një vëmendje më të madhe edhe nga Universiteti Bujqësor, po. Sepse përsëri Universiteti Bujqësor do të jetë një aktor i rëndësishëm në trajnimet në kishim, proces. Javën e kaluar zëvendës rektorin dhe thaj që do trajnojnë gjithë fermerët. Po pra, është një... Do të jasë dhe në 2024 dhe në 2025 po, në skema të trajnime. Po, është një iniciativë shumë e mirë që është zhvilluar. Me gjitha të, tashmë, përveç se është skema, në këtë proces, në ndim të këtyre elementve që ka skema, janë dhe projektet nga donatorët, dhe unë do të veçoja projektin Risi Albania, i cili është duke punuar fort edhe me ulirin tashmë, që nuk e ka pasur në vëmendje të veçantë, është duke punuar fort me ulirin në mënyrë të tillë që gjithë problematika që është krijuar u rikthehet të vit në vëmendje ulirit. Po pra, me vajin e ulirit ne t'i gjejmë një zgjidhje afatgjatë. Zgjidhja është për punimi, zoti Rapa, me çfarë? Zgjidhja është tek tregtimi. Përpunimi pothuajse i mulon kapacitetet, por gjetja e tregëve. Periudha pik e prodhimit të vajit të ulirit nuk gjen tregun e nevojshëm dhe krijon këtë problematik që është krijuar dhe këtë vit. E përmenda këtë fakt për të thënë që edhe ulliri si vjet është përfshirë në skemën për naftën, mm-hmm. që nuk ka qenë përpara dhe unë do t'u bëj thirrje të gjithë fermerëve që merren me ullirin, me shërbimin ndaj tij dhe kanë në pronësi ulli, t'i kushtojnë vëmendje shërbimeve të tij, sepse është tashmë edhe një mundësi më shumë sigurisht për gjetjen e tregjeve. Në fakt, kanë qenë disa nga tregtarët e vajit të lëdjelit apo vajrave të misrit, që kanë ngritur shqetësimin se ky mbi prodhim në tregun e vajit ullirit kanë zjerë jashtëloje vajrat e tjera. Jo, nuk është, sepse... Po konsumohet në mënyrë më masive. Objekti, ne konsumojmë pak nga Europa, shumë herë më pak nga Europa, mm-hmm. shumë pak nga Greqia, dhe duhet konsumojmë akoma më shumë vaj ulliri për arsye sepse për vetit që ai ka. Po dihet që vaji ulliri nuk përdoret për skuqje, nuk përdoret në disa procese të mbështirave e tjera e tjera, por është domosdoshme që rritja e konsumit të vajit ullirit është shumë e dobishme për shëndetin dhe është mjaft i domosdoshëm. Nuk ka një problematik tashmë midis konkurruese midis vajit ullirit dhe vajrave të tjera. Po thjesht është po ajo situatë që është ngritur nga përpunuesit. Është ngritur nga përpunuesit, po nuk është ngritur, është ngritur ndoshta në periudhën pik. Por në total, po në total nuk është se ka ndonjë ndryshim raporti midis prodhimit të vajit të ullirit në Shqipëri dhe konsumit për frym. Mm-hmm. Ne konsumojmë 3-5 litra për frym. Greqia konsumon 11 litra për frym. Mbi 3 fishin, 4 fishin. 3 fish më shumë se sa ne. Dhe kjo tregon që ne kemi akoma rezerva për rritjen e konsumit të vajit të ullirit në Shqipëri dhe nuk është problematik midis të dy grupimeve. Zoti Rapaj, fermerët, në qoftë se kanë më pak se 3 hektar tokë, mund të aplikojnë? Apo është kushti... Më pak se 1 hektar nuk mund të aplikojnë. Më pak se 1 hektar. Nuk më shumë. Mbi 1 hektar aplikojnë. Të gjithë duhet që të gjithë aplikojnë. Kuptohet, dokumentacioni është pa ai që ka qenë, praktika është pa ajo që ka qenë, përveç ndryshimit që unë përmenda në fillim, që edhe ajo ka elementet e veta pozitive, por është shumë e domosdoshme që të vijojë edhe transparenca në këtë proces, sepse është mjaft e rëndësishme dhe gjithë suksesi ka ardhur nga transparenca. Transparenca është mjaft e dobishme për të disbursuar fondet në kohë dhe për të pasur mundësinë që të rialokohen fondet të tjera. Ka pasur më herët problematika në kohën e disbursimit? Problematika gjithmonë ekzistojnë, por unë dua të përmend një fakt që azhbëroja në këtë proces, tashmë është më e konsoliduar, ka më shumë përvojë
dhe stafi sa i është më i pregatitur për të përballuar edhe një shumë më të madhe se sa është alokuar tani. Po masat, zoti Rapaj, si vlerësoni masat e financimit për një subjekt? Janë durat krahasuar me kulturën që ata preferojnë të aplikojnë për të marrë subvencion? Ne kemi bërë një vërejtje lidhur me mënyrën se si aplikohet skema tek ne. Ne kërkojmë që skema që aplikohet në Shqipëri për mbështetjen e bujqësisë dhe gjithë sektorëve të ekonomisë ushqimit të jetë e njëjtë me ato që përdorin edhe vendet e Bashkimit Evropian, edhe vendet e përparuara për këtë që e përdorin këtë skemë. Ne kemi kërkuar që të kalohet tek skema për njësi prodhimi mbështetje, për njësi prodhimi, jo skema siç është aktualisht. Megjithatë, skema me këto limite që ka sipër dhe poshtë krijon vështirësi edhe për transparencën, krijon vështirësi edhe për fermerin, krijon vështirësi edhe për gjithë zinxhirin. Por kjo është e kondicionuar nga shumë e parave që vjen në dispozicion. Nëse do të kishte më shumë, mund të bëjë edhe vështirësi. Ne duhet të punojmë fort dhe unë mendoj që ka ardhur koha, nuk duhet pritur më, ne do të kalojmë tek subvencioni për njësi prodhimi dhe i kam propozuar ministrisë edhe ministrisë financave që ne ta fillojmë këtë me blektorin. Të fillojmë me subvencionin për njësi prodhimi për blektorin, që është edhe sektori më vulnerabël, më i prekur në këtë periudhë. Pra ta fillojmë këtë proces këtu dhe mandej të fillojmë me të tjerët. Besoj skema që do të vinë vim, ndoshta do na dëgjojë zëri në mënyrë të tillë që ne të kalojmë ngadalë dhe hap pas hapi tek skema për njësi prodhimi, subvencion për njësi prodhimi. E si funksionon kjo skemë që propozon? Kjo është më e thjeshtë, se funksionon në mënyrë të tillë që me faturën që ti ke dorëzuar qumshin po marr për konkretisht, atëherë në këtë faturë ty të llogaritet një sasi e caktuar, 10 lekë për litër, po e marr si shembull, për cilësinë e parë të qumshit të dorëzuar. Kështu që edhe formalizohet sektori, edhe secili merr parat, por i merr në radhë parë i merr prodhuesi. Para dhe i merë direkt pa pasur nevoj për të ndërhyrë dhe për të matur, për të ndërhyrë ekspertët dhe nuk varet shumë nga grumbullues. Nuk varet fat nga askush, në momentin që ti ke faturën e dorëzuar, ti të kaloj në bank me njëherë fondet dhe kështu që i jepet një mundësi shumë e mirë për fermerit, blektor, për të rritur dhe për të rinovuar tufën dhe për të rritur numërin e krerë. Për derisa është forma më e mirë, pse nuk bëhet? Thjesht për arsye të mungesës së sasisë fondeve. Sasia e fondeve që kërkohet për njësi prodhimi është më e madhe se sasia e fondeve që alokohet aktualisht. Kjo është arsyeja kryesore. Pastaj justifikime ka sa duash, jo s'jemi gati, jo kemi vështirësi, jo probleme të tjera të administratës burokratike etj etj. Por për mendimin tim dhe nga ajo që kemi parë dhe nga sa njohim situatën, faktori kyç është mungesa e alokimit të fondeve në masën e duhur. Po blektorët do e përkrajnë këtë nismë pasi ka qenë shqetësimi i përpunuesve që veprojnë secili me kokën e vet dhe nuk kanë është kërkesë, është kërkesë e blektorëve. Është kërkesë e blektorëve. Blektorët kërkojnë për njësi prodhimi. Dhe në fund fundit ata kanë kuptuar që vetëm formalizimi, vetëm mbështetja për njësi prodhimi është më dobiprurse se sa kjo që kemi zbatuar deri tani. Zoti Rapaj, gjithashtu edhe nga çfarë kemi diskutuar në studio dhe me zyrtarët e ministrisë, duket se po ndjekin një skemë ose një formë mbështetje kryesisht për të mdhenjt, për të joshur edhe të tjerët që janë të vegjël ose të bashkohen për të bërë të mdhenjë ose të bëhen vetëm dhe i mendoni se është qasja e dur dhe këtu sjell edhe shëmbullin e subvencioneve për krerë, për lopë, për shëmbull, që nuk është ulur kufiri, pra, ka ngelur prapë 10. Nuk mendoj që është qasja e dur. Këshilli Agrobiznesit e ka studiuar këtë proces dhe mendon që numri i krerëve të blektorisë që mbështeten dhe tufat që janë në Shqipëri duke i përputur këto me tufat, duhet ullur numri krerve për arsye sepse kjo varet nga disa faktor që janë faktor objektiv. Varet nga kullotat, sidomos për timtat, varet nga kullotat që ne kemi. Kullotat që ne kemi nuk na mundësojnë sasi të mëdha të tufave, që ne të përqendrohemi tek disa tufa në sasi në numër krerësh të madh. Pra ne duhet të mbështesim edhe tufat me një numër krerësh më të vogël se sa 100 krerë që mbështesim aktualisht. Për mendimin ton, mbështetja e këtyre njësive të prodhimit që nuk janë mbështetur deri tani ka bërë që të ulet ndjeshëm numri i krerëve, ata t'i skartojnë ato, të mos i fusin në ciklin e rinovimit të tufës. Kështu që për mendimin tim, qasja nuk është kjo që duhet për kushtet e Shqipërisë.
teorikisht është qasja që duhet. Edhe këshillat që vijnë nga të tjerët thonë që mbështesni vetëm të mëdhenjt, mbështesni ata që janë formalizuar, të tjerët të grupohen. Por kjo ngelet një thirrje patetike, sepse ata nuk grupohen, por nuk pyet njëri pse nuk grupohen. Pse nuk grupohen, vërtet? Është pyetje që realisht kërkon vëmendje. Ata nuk grupohen për arsye të paketës fiskale. Paketa fiskale për njësitë e grupuara është e padobishme sesa kur je i pagrupuar. Po marë që nga momenti i të vëshës. Kur je i pagrupuar dhe je në limit, nuk paguon të vëshë. U grupove do kalosh mi limit automatikisht, atëre do paguash të vëshë. E dyta, të vëshëa nuk rimbursohet tek prodhimet e fermerve. Atëre, derisa të vëshëa nuk rimbursohet, çfarë themi ne, e gjitha shko në kosto, dhe kjo kosto që rrit më shumë koston e prodhimit, jo koston të konsumatori, kalon në një proces jo të rregullt dhe është bërë në një mënyrë të tillë që nuk ka asnjë logjikë ekonomike. Pra ky është elementi i dytë, mos rimbursimi të vëshës. Elementi i tretë ka të bëjë me certifikatat e pronësisë. Në fund fundit, pa u stabilizuar dhe pa ndryshuar raporti i tokës së certifikuar me tokën e pa certifikuar, ne do kemi shumë të vështirë për të nisur procesin e grupimit, për procesin e plot të tij. Element tjetër ka të bëjë me qëndrueshmërinë. Pa një ligj i cili të mbështes grupimin, siç kemi bërë ligjin për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, që i mbështet këto ndërmarrje dhe këtu ka një siguri gjithë subjektet, sepse ka një ligj që i mbështet. Ligji për shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor nuk mbështet grupimin. Përkundrazi, ka varrën në atë shkallë. Pavarësisht se ai është qëllimi. Ai është qëllimi dhe ai është objekti i atij ligji, por ai ligj është gjysmë ligji, ai ligj nuk mbështet subjektet prodhuese. Dhe kështu që askush nuk dëshiron që të ndërmarr një iniciativë që nuk është i sigurt për të ardhmen. Dhe element tjetër ka të bëjë pasaj dhe reminiscencat e të kaluarës. Në fund fundit ato s'na janë ndarë ndonjëherë kooperativat. Kooperativat nuk janë ndarë ndonjëherë. Shmangët. Po pikërisht. Kjo është reminiscencë që ne kemi prezant jo të gjithë, se tashmë ka është dobësuar si faktor, por ekziston si faktor. Dhe tjetër element me rëndësi ka të bëjë me faktin që disa iniciativa që janë marrë nuk kanë rezultuar pozitive. Për këto faktor që unë përmenda, dhe faktorët nuk kanë qenë për faj të atyre që janë bashkuar, por kanë qenë për faj të mungesës bashkëpunimit dhe të koordinimit procesit. Ne nuk mund të themi që do të bashkëpunojmë dhe do të bashkojmë subjektet ose do të koordinojmë subjektet pa administrator. Ne nuk kemi administrator të formuar për këto subjektet e reja që do të shoqëri bashkëpunimi që do të krijohen. Dhe këtë duhet të bëjë universitetet, që të përgatisin një kurrikul të veçantë në mënyrë që të kemi administrator të aftë për këtë lloj bashkëpunimi, shoqëri bashkëpunimi, jo për ato kooperativa që kanë qenë. Sepse nga ajo që ne kemi vënë re, ata që kanë drejtuar kooperativat nuk mund të drejtojnë këto shoqëri bashkëpunimi. Është tjetër psikologji, tjetër. Ka një sër faktorësh për këtë çështje që ne kemi analizuar. Dhe kërkojmë me çdo kusht dhe kemi vënë si objekt edhe në 2023-in që kooperimi dhe koordinimi t'i kushtojmë një rëndësi të jashtëzakonshme. Dhe për këtë po punojmë fort dhe kemi kërkuar edhe mbështetjen e ministrisë, që të them drejtën na ka mirë kuptuar për shkaqjet e situatës dhe shpresojmë që së afërmi të kemi edhe disa iniciativa konkrete për realizimin dhe për konsolidimin e këtij procesi. Pra do shikohen edhe këto mangësi në ligj që janë. Pa diskutim. Pa u parë këto mangësine nuk mund të ecim përpara dhe ky është një proces që shkon me dy shina. Sektori privat duhet të realizojë gjithë objektivat që ka dhe sektori publik duhet të zgjidhë këto probleme që unë përmenda që nuk janë zgjidhur. Zotë Rapaj, paguan konsumatorët shqiptar dy herë TVSH për disa produkte të caktuara bujqësore dhe ju sill si shembull rastin kur një fermer ble inpute bujqësore ose edhe ushqim për kafshët ku paguan TVSH-n. Më pas të TVSH-ja shton të çmimi i produktit që ai prodhon, për shembull qumshin. Dhe kur shkon te konsumatori, mund quhet që te ky produkt janë aplikohet dy herë TVSH-ja? TVSH-ja për prodhimet bujqësore dhe për prodhimet e fermerit është e çorganizuar dhe e çrregulluar. Nuk është as në formë teorike o në rregull, nuk është as në formë praktike e dobishme për askënd, as për fermerin, as për shtetin. Nuk është për fermerin për arsye sepse ja lë gjithë barrën e kostos ja lë grumbullusit dhe përpunuesit
Dhe në këtë moment në godet halkën më nevralgjike të fermerit, sepse e kemi përmendur disa herë, por me që ju e bët pyetje, po e rrithë kësaj, përse do blej grumullusi ulli tek fermeri, apo vaj ulliri nga fermeri, kur ai shumë mirë mund ta marrë këtë dhe nuk i pagu, dhe nuk i rimbursohet të VSH-ja, kur ai shumë mirë mund ta marrë në import me shumë më të mirë dhe i rimbursohet të VSH-ja. Atëre, këtu ne kemi një ngërç shumë të madh. Veprimi që kemi bërë me TVSH-n është një veprim i padobishëm edhe për shtetin, edhe për fermerin, por edhe për tregun, sepse në këtë moment ne kemi prishur një skem që ata që e kanë bërë dhe skema është themeluar fillimisht në Francë, ata që e kanë bërë e kanë trajtuar edhe teorikisht, e kanë trajtuar edhe praktikisht, dhe në momentin që ne i shkëpusim halkat e kësaj skeme, dele pa vlerë. Atëherë ajo dele pa dobishme. Dhe është problemi kryesor që paguhet TVSH-ja në dogan nga importuesit. Ky është një problem tjetër që është kërkuar me kohë prej nesh, por kjo justifikohet me kapacitetet e mbledhjes të këtyre taksave, tatimeve, tarifave, dhe nuk besoj sepse mund ne mund të themi dhe mund të angrëm edhe vazhdimisht, por nuk besoj se do të ketë një ndryshim edhe për kohë vinim. Fat që jeni në diskutimet vazhdushme me përfaqësues të ministrisë, por a ka pengesa shteti që duhet i heqë nga skema e subvencioneve? Çfarë keni propozuar ju dhe çfarë qasje ka pas nga ana e ministrisë? Propozimi jon ka qenë ndryshimi i skemës. Nga skemë që është me këto 9 masa, në një skemë për njësi prodhimi. Kjo është e rëndësishme. Ka marrë parasysh shtimin e halkave, për shembull, ka qenë një propozimi joni për tregjet agroblektorale dhe tregjet e ushqimit, dhe kjo është marrë parasysh nga ana e ministrisë, por natyrisht që shuma e vënë në dispozicion nuk është ajo që kërkojnë fermerët dhe që kanë mundësi të disbursojnë. Sot vendet të tjera kanë para më shumë, por nuk kanë mundësi për të disbursuar, ndërsa ne kemi mundësi për të disbursuar, por nuk kemi paratë e nevojshme. Ky ka qenë edhe debati. Sa duhet jetë skema e subvencionit? Ideal. Përveç atyre që vinë nga Bashkimi Evropian. Skema, për mendimin tim, edhe dy fish është e mundur për të disbursuar. Është e mundur edhe dy fish, po ta dy fishojmë, është e mundur që të disbursohet. Pra kërkesa është kërkesa është dy herë më e madhe se sa oferta e bërë, por mundësit, me sa duket, to janë. I kemi kapacitetet? I kemi kapacitetet, aktualisht. Nuk e di si do vazhdoj, por aktualisht i kemi kapacitetet. Pengesat të tjera që mund të hiqen nga skema që t'i lecojnë më tepër procedurën e aplikimit pengesa, mërve, bujtë, pengesa ngellet certifikimi tokës. Certifikimi tokës ngellet një penges që nuk shton numrin e aplikuzve. Për kundrazi, ne duhet të zjerojmë bazën e atyre fermerve të cilët kanë mundësi për të disbursuar fonde, dhe ky është një moment që e pengon rritjen e numrit të atyre që përfitojnë. E dyta, ka shumë rëndësi pajisja e fermerëve me NIPT. Të fermerët duhet të rrisin numrin e atyre që pajisen me NIPT-et e tyre në mënyrë që të kenë mundësinë që të aplikojnë dhe të jenë përfituar. Pa NIPT nuk mund të aplikosh. Po, dokumentet e tjera, zotë Rapa, janë në vështira për të plotësuar nga... Ja, nuk janë të vështira për të plotësuar, përveç certifikatës pronësisë, që është... Certifikat edhe qera, po duhet vetëm certifikat? Jo, edhe qeraja është, por tashmë janë mundësit, sepse edhe numri po rritet i atyre që po e certifikojnë tokën, por rritmet janë të ullët. Ndërkohë, kemi pasur përveç takimeve, kemi parë edhe plane protestash nga ana fermerëve. A ka gjasa që të ripërsëriten prap protestat? Protestat janë një çështje që ndodhin dhe veçanërisht ndodhin në momentet pik të prodhimit. Në momentet kur ne kemi prodhimin pik, nuk ka treg, dhe duke mos pas treg, krijohet edhe ky moment i mbi prodhimit dhe disbalancimi i kërkesë ofertës. Sa herë që do të ketë disbalancim të tillë, patjetër do të ketë konflikte, po për këtë është ministria është angazhuar dhe po punon në mënyrë të tillë që të krijojmë modele të tilla që të mundësojmë si thua për përputhjen e kërkesës me ofertën edhe në momentet e pikut prodhimit. Por kjo kuptohet, është mjaft komplekse dhe kërkon një sër studimesh
që ne të mund të realizojmë këtë çështje. Një vit më parë u kërkua dhe ndërhyrja e policisë, patëm goxha protestan. Nëse e kujtojmë në lush, protestat, protestat për mendimin tim janë të dobishme, janë të domosdoshme, në mënyrë të tillë që të shkundin atë plur dhe atë ndrysh që zë aparatin burokratik në momentet caktuar dhe në kohë caktuar. Gjithmonë janë të mira. Ndërkohë, zoti Rapaj, gjithashtu skemat e subvencioneve të këtij viti të paktën kanë si objektiv edhe të mbështesin qoftë fermat organike, por gjithashtu edhe prodhimet bujqësore që mund të jenë bio apo mund të kenë vlera të tjera. Jemi në një fazë të tillë të bujqësisë saqë mund mendojmë për produkte që kanë vlera të shtuara. Shko, unë e quaj shumë dobishme këtë subvencionin në këtë fushë, në këtë sektor për bimet organike. Rezervën më të madhe që ne kemi, e kemi tekstilësia. Ne sot shesim në tre jetë ku nuk kemi sasin, ku duon sasi, por këtohet nuk shesim nuk me çmimin e duhur. Pra, ne sot shesim domaten me gjysmën e çmimit të asaj që e pranon në Bashkimin Evropian. Pra, ne... Pavarësisht se vlerat i ka... Ajo është një lloj, një lloj, një njëta domate, por nuk ka certifikimin dhe nuk ka dhe analizat laboratorike të duhura si pas kërkesave të Bashkimit Evropian. Pra, këtu ne kemi rezervë më të madhe dhe këtu ne duhet të shtojmë fondet pa tjetër dhe pa tjetër ne duhet të këmbgulim fort sepse ne tokën e kemi të kufizuar sa do që ne të rrisim në mënyrë ekstensive si përfaqen e mbjell, ne nuk mund të shkojmë te limitit të tokës që kemi. Dhe dihet që ne kemi tokë bujqësore për frym më të ulët në Europë. Po, ne mjafton ta shfrytëzojmë edhe këtë që kemi, por, edhe kjo është e pashfrytëzuar. Pikërisht shfrytëzojmë edhe këtë, por tek cilësia ne kemi një avantazh jashtëzakonisht të madh. Dhe këtu ne duhet të përqendrohemi vëmendjen. Tek cilësia, sepse rritja në vlerë e sasisë prodhimit ton është pothuajse një nga defektet që ne kemi. E kam përmendur edhe herë tjetër, do vazhdoj ta përmend, ne për të njëjtën sasi prodhimi për 1000 hektar tokë marrim 5 herë më pak të ardhurat nga Izraeli. Që si përfaqja tokës Izraelit dhe kushtet klimatike që janë atje, janë të pa... Por është teknologjia që bën... Po pikërisht është teknologjia. Kjo të regon që ne kemi një avantaj shumë të madh për të mundësuar rritin e të ardhurave për dojnë si prodhimi tek fermentat. Dimri i butë ka ndikuar pozitivisht apo ka penguar? Jo, pozitivisht ka ndikuar. Si vjetë nuk është se kemi përveç përmbytjes në zonën veriut, dhe disa shtërngatave të shiut dhe breshrit, nuk ka qenë aqe e rënd, ajo dëmi që kanë shkaktuar, aqe të rënd dhe dëmet që kanë shkaktuar kushtet natyrore. Me gjitha të dëme kanë shkaktuar, por jo aqe sa që kanë qenë vitet e kaluar. Dhe, zotera, përveç skemës kombëtare të subvencioneve, është edhe i pardi që gjithashtu pritet me padurim që ose mund të themi kështu nga ana e fermerve. Kur mund të filloj edhe dhënia e këtyre fondeve? O, ministra Krifsi a bërë një deklarat para pak ditësh, tha brënda pranë verës ne do të fillojmë me i partë treshi. Është vonë? Jo, jo, është... Apo janë ma fat gjatë projektet e i partë? Është, ato janë ma fat gjata dhe është, jemi në kone duhur që ne të fillojmë sa më parë që tjetë e mundur, sepse kemi edhe këtu, kemi goxha mundësi për të disbursuar fondet. Sa më parë ta fillojmë, aq më shpejt ne do të disbursojmë këto fonde në mënyrë që të kemi mundësinë për të kërkuar fonde të tjera dhe për të disbursuar fonde të tjera nga donator të tjerë përveç BE-s, që është donatori kryesor. Është qartë. Dhe potencialin më të madh ku e shikoni në bujqësi? Ku duhet të fokusohen edhe fermerët? Potencialin më të madh unë e shikoj tek ajo që ka thashëm përpara, tek rritja e cilësisë. Rritja e cilësisë është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe kjo duhet shoqëruar pastaj me certifikimin. Certifikimi Global Gap është një ndër pikat kyçe ku ne jemi përqendruar. Dhe jo vetëm kaq, por unë duhet të them që para pak ditësh, grupi kombëtar i certifikimit Global Gap, i cili njihet nga Global Gapi ndërkombëtar, ka përfunduar dhe ka miratuar Local Gapin, një tjetër certifikat, e cila është dërguar për miratim në tek Global Gapi qendror. Dhe përveç Global Gapit, ne do të kemi shumë shpejt, mas miratimit nga Global Gap ndërkombëtar, do të kemi edhe Local Gap. Ky është një hap i mirë në drejtimin e duhur, në mënyrë të tillë që ne të zgjerojmë edhe shitjen e produkteve në supermarketet tona. Sepse supermarketet tona me certifikatën Local Gap do të kenë mundësinë që të marrin prodhime të prodhuara nga fermerët shqiptarë. Dhe si nxirret kjo certifikatë?
Kjo certifikat është, unë nuk dua të përmend tani shumë detaje, por në momentin që do të miratohet nga Local Gabi, kjo certifikat tashmë do të jetë nga do të realizohet nga studio të vendit, studio të Shqipërisë, do të ketë një kosto më të ulët, do të mbështetet fuqishëm edhe nga donatorët dhe këtu po përmend përsëri Eristi Albania, e cila e ka mbështetur këtë proces, edhe procesin e Local Gabit dhe është një sponsorizim dhe një donacion i Eristi Albanias, që është një projekt i qeverisë zvicerane e financuar nga SDS-ja për Local Gabin. Unë shpresoj shumë që brenda një periudhe të shkurtër të kemi një përgjigje pozitive dhe ne të kemi përsëri edhe një certifikat plus në kuadër të rritjes së mundësisë për të shitur në tregje edhe brenda vendit, por në tregje me çmime më të larta. Rritja e çmimit të shitjes është rezerva jonë kryesore. Sigurisht. Dhe do të diskutojmë prapë kur të jetë momenti i certifikimit. Sapo ne ta kemi, patjetër do e bëjmë dije dhe do jemi shumë interesuar. Jemi shumë interesuar për t'u shpjeguar fermerëve se si do të funksionojë edhe kjo certifikat. Zoti Rapaj, shumë faleminderit për praninë tuaj në studio dhe gjithë sqarimet që bëni. Faleminderit që ishit. Faleminderit ju që i trajtoni këto probleme.